Beatrix Ramosaj ditën e sotshme publikon një foto në profilin e saj në Instagram duke treguar qartësi se është duke injoruar çdo veprim të Donaldi që ai është duke bërë, pasi siç tham, ai është duke nxjerr një këngë ditën e nesërme, e cila aludohet se është për njërë nga ish të dashurat e tij, për Beatrix Ramosaj ose Bora Zemanin, por që kjo e fundit, Beatrix Ramosaj nuk është duke vrarë mendjen se çfarë bën Donaldi me jetën e tij, udhëtimet apo këngët që ai ka ndërmend të lançojë në tregun muzikor. Ajo është duke shijuar jetën e saj pa Donaldin.